Humbje të një pasnjëshme të betejave nga ana e ISIS-it të muajit të fundit në Siri, gjithashtu dhe humbje konsiderueshme territoreve të kontrolluara prej tyre, ka detyruar luftëtarët e huaj që luftonin atje të rikthehen në vendet e tyre të origjinës dhe të ndryshojnë po ashtu shënjestrat e tyre. Sipas gazetarit investigativ Marco Pacini të përjashtmes Le Expresso, bazuar në shërbimet sekrete italiane Kasapi Ballkanit, Lavdrim Muaxheri gjendet në Kosovë. Si pas inteligencës italiane i konsiderohet si një kërcnim shumë serios, jo vetëm për zonën balkanike, por edhe për shumë vendet e Europës, ku lideri gjadis nga Kosova i futur në listën globale të terroristve nga shtetet e bashkuarat Amerikës në 2014, ka shumë kontakte dhe është në gjendje që të kryej atentate në çdo moment. Si pas shërbimeve sekreti italiane, kthimi në Kosovë i Lavdrim Muaxherit është bërë nga Maqedonia në mes të muajt nëntor. Pas kësaj, drejtuesit e shërbimeve sekrete italiane kanë vënë në punë agjencinë kosovare të inteligjencës, si dhe njësitë antiterrorit në Shqipëri, Maqedoni dhe Kosovë, por gjelati i Ballkanit me sa duket i ka humbur sërish gjurmët. Muaxheri përbën një rrezik të vërtetë sepse ka një njohje shumë të mirë të bazave amerikane në Kosovë, sepse para se të bëjë një nga krerët e xhihadistëve, ka punuar në bazën amerikane të Bondestelit në vendin e tij dhe para kësaj ka punuar për NATO në Afganistan. Në qendër të sulmeve terroriste, në fakt kanë qenë dhe një përgatitje për shpërthim më eksploziv gjatë ndeshjes ndërkombëtare Shqipëri-Izrael që do të luhej në Shkodër. Por pikërisht këto sinjalizime vunë alarm gjysmën agjencive sekrete të botës, të cilat shmangën një nga ngjarjet që mund të ishte ndër më të përgjakshmet e viteve të fundit.